A jeni në dieni që tre procedurat të ndryshme, dy për Elbasanin dhe Fierin, me një procedur e ndryshme nga ajo me qytetin e Tiranës, janë fituar nga i njëti grup kompanish, dy prej të cilve sot janë në kërkim? Ishte, besoj, pytje bërë pa pas parasysh përgjigjen e pytjes më pashme, po unë ju përgjigja pytjes më pashme, që në basë ju modifikoni qik dhe ato pytjet se janë bërë pa pas parasysh atë përgjigje mund. Në qofë se të ti bëni, bëni, unë jo, unë nuk merem me procedura, s'merem me procedura, se nuk është puna ime të merrem procedura, nuk më ngarkon as kushtetuta, as ligji, as pasioni im nuk janë procedurat, as nuk më interesojnë fare që të jemi të qartë, kam shumë besim të gjithë strukturat, të njerëzit që kanë detyrë të bëjnë, dhe mua më duhet, çfarë do bëjmë? Do pastrojmë Shqipërinë po, si do pastrojmë, pse do pastrojmë, për dihet pse, si ja pastaj është pjesë ku hynë të tjerët, kështu, ashtu, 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 dhe pastaj o bura për parat pastrojmë Shqipërinë. Dhe rrugët për pastrimin dalin dhe këto problematikat që i konfrontojmë bashkarisht, kuptohet, siç kemi konfrontuar dhe plerat në për Shqipëri. Pyetja ishte e ndryshme, po ndoshta se dëgjua deri në fund, i fituar nga i njëti grup kompanish, dy pronar prej cilve sot janë në kërkim. Dhe unë besoj që ju dëgjoni deri në fund. Referuar përgjigjes tuaj... Jo, më falë, këtë po. Punë e kërkimit, se kjo puna e kërkimit, kërkimit po. Është pak si problem kur shtrohet shtu. Sepse duhet sqaruar për çfarë janë kërkim. Janë kërkim se kanë marrë këto 430 milion eurot dhe i kanë quar diku edhe atje presin që të shkojmë dhe ne dhe t'indajnë, apo janë në kërkim sepse në bazë të hetimeve të organit akuzës, dyshohet se kanë hyrë në një marrëdhënie korruptive me një ish-ministër. Janë dy gjëra të ndryshme. Janë shumë të ndryshme këto. Ata nuk janë në kërkim se kanë marrë 430 milion euro edhe kanë. Nuk ishte kjo pyetja ime. Nuk ishte kjo, isha shumë e qartë në pyetjen time. Jam në dieni që ka dy persona në kërkim dhe jam shumë i lumtur që reforma drejtësi po funksionon, që gjërat pak nga pak po ndahen, sepse kur kam thënë që të majtë të djath, nuk kam bërë propagandë. Dhe nëse kur unë them, do bëjmë këtë, do angazhohet një skuadrë e tërë, dhe dikush ka skuadra diku, përveç se bën atë, unë me leftër kohën kam punuar shumë mirë, që t'jemi të qartë. Po nuk e pyta për këtë, do arrim të pyta dhe... Do arrim të pyta dhe... Koha, mirë, në unë po ju dëgjoj me shumë njërë zilik. Ju lutëm, këtë pra, që më lëni që të përfundoj pytjet. Ju lutëm, atëhere, përfundojmë logikën e pytjeve për këtë grup që lidhet me administratorët. Interesi besoj që është publik, ashtu si që pranuat dhe ju indishni të gjitha projektet, thatë, kujdeseni që ato të përfundojnë, kujdeseni që ato të zbatohet, prandaj dhe pyetja ime ishte, a keni dieni për procedurat që janë të njëjta nga i grup, nga i njëti grup administratorësh. Ju falënderoj për përgjigjen. A jeni në dieni që organi akuzës ka hapur një hetim për çështjen për cilën është ngritur ky komision hetimor? Po jam. A jeni në dieni që buxheti i shtetit vazhdon i paguan inceneratorin trajtimit të mbetjeve në qytetin e Fierit, por njëkohësisht edhe atë të qytetit të Tiranës, pavarësisht se këto jo janë duke u gjykuar? Jam në dieni sigurisht. Jeni në dieni edhe të këtij fakti. Faleminderit. Sepse, jeni... jo më falë, po. Tani, thua jam djeni, jemi rekum, thua pastaj sepse këto janë duke u gjykuar, prap, i hedh një hije pytjes, dhe unë për asa, jo, ti përgjigjem, nuk ka rëndësi, ato nuk janë duke u gjykuar, ato janë duke u hetuar, dhe për sa ko nuk kemi as një vendim nga organet për kace, vazhdojnë kontrata, shumë thjeshtë. Gjërat thjeshta të punëve të shtetit, zonë të bagonë.